e jugut. Regjistrimi i pronës në jug është operacioni më i madh kadastral i ndërmarrë ndonjëherë nga shteti shqiptar në këtë zonë. Ky proces do trajtojë rreth 16500 pasuri private, kryesisht toka të përfituara me AMTP përmes ligjit 7501 të 91-shit, shtëpitë e vjetra tradicionale, objekte në proces legalizimi, pronat vjetra, objektet privatizuara e kështu me radhë. Gjithashtu, procesi do trajtojë dhe rreth 5200 pasuri shtetërore, kryesisht pronat institucioneve publike, të infrastrukturës bujqësore dhe rrugore, pronat njësive vendore, kullota, pyje dhe objekte tjera të kësaj kategorie. Prej gjithë këtij procesi do të përfitojnë rreth 8000 banor rezident apo të emigruar të këtyre zonave. Përgjatë 26 vjetëve që funksionon procesi i regjistrimit fillestar, ky proces pra i regjistrimit ka filluar 2 herë dhe pastaj është braktisur pa u përfunduar asnjëherë. I premtoj të gjithë banorëve të këtyre zonave se kësaj radhe shteti shqiptar do ta çojë deri në fund këtë proces. Procesi i regjistrimit fillestar i ka rënë dhe mundsohet përmes ligjit të ri për kadastrën të hyrë në fuqi në fillim të vitit kaluar dhe ligjit tjetër për proceset tranzitore të pronësisë të hyrë në fuqi përpara rreth një muaji. I gjithë procesi i regjistrimit do të kryhet dhe monitorohet nga ekipet tona të dërguara nga Tirana. E bëjmë këtë edhe për shkak të ekspertizës më të mirë që është e grumbulluar pikërisht pranë drejtorisë përgjithshme të kadastrës këtu në Tiranë, por dhe për shkak të shmangjes konfliktit interesit midis punonjësve lokal, si dhe për të mos përfshirë në këtë proces një drejtori rajonale e cila për fat keq në muajt e fundit ka shfaqur problematika të mbartura dhe mahisura prej vitesh. Gjatë kësaj periudhe përgatitore jemi ndeshur me një mori problematikash të mbartura dhe shtrëzuara në vite. Jemi ndeshur me akte pronësie mbi vendosura nga 2 e nga 3 e nga 4 herë. Jemi ndeshur me dokumentat falsifikuara. Jemi ndeshur me presione nga më të ndryshmet. Jemi ndeshur me vendime komisionesh, me vendime gjykatash, me vendime kthimi pronash, të gjitha problematike. Jemi ndeshur me zhdukje, me fshehje apo dhe me manipulim dokumentacioni. Por mbi të gjitha, jemi ndeshur me dëshirën e këtyre banorëve për të dhënë fund këtij kalvari. Në këtë pikë, nga banorët e jugut kërkoj vetëm dy gjëra: besim dhe bashkëpunim. Besim në procesin dhe në vullnetin ton për ta përfunduar atë. Dhe bashkëpunim me punonjësit tan për të ofruar gjithë dokumentacionin e kërkuar dhe për të plotësuar gjithë kërkesat që do t'ju bëhet nga ana jon. Pas përmbylljes së këtij procesi, që do të zgjas disa muaj, në Bregdetin e Jugut do të krijohet mundësia për investime të ligjshme, që nga i pronari që do që të hapi 1, 2 apo 3 dhoma për turistët ke shtëpia e vet, dhe deri te komplekset dhe hotelet turistike të mëdha. Gjithashtu, siguria juridike që do të krijojë ky proces do të çojë në uljen drastike të konflikteve të pronës për gjatë gjithë kësaj zone. Në ditën e vijim, ne do të jemi vazhdimisht në kontakt me mediat ashtu edhe me publikun, duke ofruar informacione detajuara rreth procedurave, rreth zyrave të hapura në teren, deri tani janë 3 zyra të hapura në teren, dhe do të njoftojmë dhe për ecurinë dhe problematikat e ndeshura në zonë. Ju faleminderit.